si opcion të mundshëm këtë që të zgjidhet presidenti dhe të drejtohen gjykatës kushtetuese? Dhe këta e dinë që ata 64 deputet, edhe që ajo qeveri komplet që po rrejnë atje po ullën mirë, e dinë që jënë ka shkelin kushtetutën. Ata e në dishëm, që me skufshin dhe dishëm si ju ka shkelin ata se mëritojnë në spedalin qytet. Lemo me u dhe shtetin. Ata e në dishëm si me këtu veprime, o ka shkel kushtetutën mas por Albulena si kryetare e parlamentit, me gjithë qeverinë edhe me deputet. Por qëllimi e ty në është dhe në moment fundit, me shfrytzu se 7 qershori ty nuk i konvenon. Si është data e fundit, kur mund të zbohen zgjedhjet. Se nesra, Albulena Agjiu, si kryetare e parlamentit, si ushtruese e presidentit, duhet me iftu gjitha partitë politike, që janë parlamentare. Për diskutuar për datën e zgjedhjeve. Nuk mundet para 30 dite, për shkak se minimumi është 30 ditë që mi jep mundësi mu përgatit keqezeja, edhe këtë 15 ditëshin duhet i kemi 2 dila. është edhe 7 qershori dhe ose 31 maj. Pra në këto 2 ditë janë disponible. Mirë, po këty nuk i konvenon kjo. Nuk i konvenon kjo, se kjo mendon edhe njëherë mi shfrytzuar, unë mendoj si edhe qytetari edhe diaspora. Sipas jush po krijohet në Tiranë që zgjedhjet të shtyen për sezonin e verës? Atë duhet më shtyse tash, ose duhet me pranu një presidente, se unë ka folni për emrin përveç që ma mariton asë maritonisht, po një presidente e cila do të zgjedhet një antikushtetuese, me pranu, ose me dërgu, se s'ka kush mo ato që e shkarkon, vetëm gjykata kushtetuese. E nëse nuk ushtojnë kërkesën në gjykatë kushtetuese, ajo dhe të mbetet si gjyqtare cila është zgjedhur një kundër kushtetuese. Po, ta sigurisht që kanë për obligim me qu, me kërku, me shqyrtuat vendim të parlamentit, edhe atëherë, atje mërko, me njëherë pezullohet kjo afati 45, me njëherë pezullohet, e dhe sa të shkon e të kthehet e sanë, atëherë afrohet data dhe afati kur ti konvenon. Pra në kjo është e loja me e keqe që shpesh kur pendigjojnë e këta më dhe qëka po pret një bre, për këso kur gjo bre, sot dje kriministe, dje si që ishte një gjyna për para, për kur në pozitë. E ta shumë ka lipta shumë për këtë pozitë me smen shumë. A do të me ditë në diçka që kurumi për zgjedhjen e presidentit nuk negociohet. Ja, s'ka ti kushtetuta nuk ka negociim. Zbatimi e respektimi i kushtetutës është detyrim në këtë zgjedhje. Në më thonë, në moment që pajtohet me të dy sane, ai duhet me ditë që çka do që bën. Në rand parë, edhe lajekt që s'kanë marrë vesh kurrë nga ligjet, për shkak që i kemi lodhë që 2 vjet e fundit të folë vazhdimisht, njëherë për bllokada në Kovend, edhe kemi nisë, nëse kurrë të mirë s'ka pas, kjo bllokadë do konë që i qytetarët dinë më shumë për kushtetutën këtë vit e gjysmë, se çfarë shumë është folë në për studio, edhe në debatin publik në